Ju lutem në ndihmoni, familjar të aktorit turk në nënrënoja. Trishtim të malë në të gjithë vendin ka shkaktuar tërmeti me magnitud 7.7 bal, i cili ka pasur ndikim shkatërues në 10 provinca ditën e djeshme. Në tërmetin që tronditi Turqin, të njëjtën dhimbje përjetoi edhe Erkan Petekaja, në nënrënoja të tërmetit kanë betur të afërm të bashkëshortes të aktorit. Të afërmit e gruas sime të dashur, Didem Petekaja, janë në nënrënoja. Ne nuk mund t'i arrim, ju lutem na ndihmoni të gjithëve, ka shkruar aktori. Numri i të vdekurve nga tërmeti në Turqi dhe Siri tani është më shumë se 6300 njerëz të vdekur.